në të dhënë të fundit të Bankës Shqipërisë për një rritje të ndjeshme të investimet huaja, të cilat për herë të parë kanë hipur ndjeshëm mbi shifrën e stabilizuar në vitet e fundit prej 1 miliard eurosh në 1.5 miliard euro. Dhe vizioni ynë i Shqipërisë 2030 shkon shumë përtej këtyre dhënave të aktualitetit. Pa diskutim që ne kemi potencial për një rritje të mëtejshme të investimeve huaja dhe synimi ynë është të ngjitemi në 2, në 2.5, në 3, në 4 miliard. Pa diskutim që ne kemi të gjitha mundësitë. Pra po flasim për garanci që mbulon rreth 70% marrjen e kredive nga sistemi bankar për një marsh 1.5 apo 2% për një grace period rreth 9 muaj dhe që besojmë qoftë për pjesën e investimeve, qoftë për pjesën e lëndës parë që ka pasur nevojë sektori, do të jetë ndihmuese. Rritja e pagave që synojmë të bëjmë në qershor, shkon pikërisht në këtë logjikë që theksova të pasjes mundësie që këtë moment mirë ekonomik ta përkthejmë në më tepër mirëqenie dhe mbështetje, dhe besojmë që rritja e pagave në sektor publik do të jetë shtys edhe për sektorin privat, siç rezulton se ka qenë, dhe për te i kësaj, besoj që do të kemi hapësirë edhe të bëjmë disa lehtësime fiskale.